Përshëndetje të dashur ndjekës dhe mirë se vini në podcastin tonë të radhës Rishtazi. Sot të ftuar kam kryetarin e komunës së Strugës, zotin Mendi Qyra, për disa aspekte. Është një kryetar i cili u zgjodh si kandidat i pavarur, sigurisht kishte shumë interpretime për këtë nëse ishte i tillë ose jo. Por njëkohësisht duke qenë i pavarur në komunën e Strugës duket nga informacionet që vijnë që ka vështirësi për të kaluar ligje apo masa, pikërisht sepse jo domosdoshmërisht e kontrollon Këshillin. Por njëkohësisht Struga ka edhe interesin e vet, duke qenë një qytet turistik dhe do të bisedojmë me të për disa aspekte edhe që lidhen me punën e tij, por edhe me këto marrëdhëniet politike që ekzistojnë ose dinamikat politike që ekzistojnë në komunën e Strugës, por që ndoshta reflektohet edhe në nivel shtetëror. Faleminderit që je pjesë e këtij podcasti. Kam kënaqësi që jam me ju. Sigurisht që besoj dhe të jetë një emision interesant edhe për shikuesit tuaj. Ja do ta filloj pikërisht me atë që ndoshta edhe ju pyeta. Sa vështirë është të jesh kryetar në qoftë se nuk e kontrollon Këshillin? A kishe imagjinuar këtë më herët? Tani vetë dalja ime si kandidat i pavarur kam parë se pas zgjedhjes sime si kryetar do të ketë vështirësi për arsye se unë nuk kisha listë zgjedhore dhe kjo u bë si një marrëveshje gentlemane me Vlenin, të cilët më përkrahën mua dhe unë nuk nxora listën për këshilltar dhe kjo sigurisht edhe atëherë kam menduar që të ketë vështirësi, por jam nisur nga parimi se unë do të vë në Këshillin e komunës së Strugës gjithmonë projekte të cilet janë në interes të qytetarëve dhe këtë e bëj dhe shpresoj dhe besoj dhe jam i sigurt që edhe nganjëherë kur nuk kalojnë këto propozimet e mia, mendoj që janë shumë të arsyeshme edhe këshilltarët të cilët nuk i votojnë normalisht që janë një pjesë e barës së tyre ose gabimi tyre cilët këto projekte nuk kalojnë. Sidomos nuk kalojnë ato projekte të cilët janë me interes publik, të cilët deri tani nuk ka ndonjë projekt tjetër i cili është projekt me interes individual ose interes tjetër. Megjithatë, zoti kryetar, është e habitshme, duke marrë parasysh se si funksionon politika, se si funksionojnë marrëdhëniet politike, që shpesh ndodh që të vihesh në pozicion që edhe struktura që të ka mbështet, nuk të mbështet. Ka pas raste, siç thonë në komunën e Strugës, që edhe përfaqësues të Vlenit nuk e kanë votu disa propozime. Të vjen keq që nuk e ke listën tënde, që nuk e kishe këshilltarët e tu nga ky këndvështrim? Po sigurisht po ta kisha listën time dhe të ishte më stabil gjithë ky proces që ndodh në Këshillin e komunës së Strugës. Por nga kjo mund të them ato që pyetet edhe ju si kandidat, a jam i kandidati pavarur, i cili ka qenë një temë e veçantë në fushatën e parë. Po, pasi do të më pyetni atëherë do ta lëm për më vonë. Dhe vetë ato që thoni ju do të thotë që unë jam i pavarur. Edhe kjo pavarësia e cila jo vetëm si kandidati i pavarur, por edhe të pavarura janë edhe projektet. Dhe këto projekte të pavarura që janë shumë interesante, që janë për mua edhe si afarist që kam qenë, jep diçka që vetë këshilltarët nuk mund ta akceptojnë paraqitjen e këtyre projekteve dhe për fat keq nganjëherë keq kuptohet dhe nuk votohen. Unë mendoj që vetë kjo që thatë ju mos përkrahja është një argument që është folë edhe më herët, që unë isha i pavarur edhe kam thënë gjithmonë që edhe nga studia juaj gjithmonë është folë se unë jam i varur prej një partie politike edhe është folë më shumë për VMRO dhe PMN, që u dëshmua se nuk është ashtu, kam thënë gjithmonë që nuk kam asnjë marrëveshje me asnjë parti politike, por gjithsesi kam kërkuar mbështetjen e partive politike për të zgjedhur. Gjithsesi, unë nuk mund të zgjidhesha pa një mbështetje të
të partive politike, sepse strukturat atje në Strugë kanë qenë aq të fuqishme, të cilat unë nuk kam mund të vetë pa një mbështetje të tillë të partive politike mos them ti zhbëj, por ti mundi, dhe këtë arrita me përkrahjen, por gjithmonë çdo projekt, çdo propozim, çdo planifikim për menaxhimin e komunës së Strugës e kam bërë i pavarur. Domethënë këtë e kam bërë i pavarur. Këtu do të ndërpres pak. Me që e diskutojmë këtë çështje. Në këtë studio, është thënë që ti je kandidati VMRO-s. Bile shumë, pikërisht për të kisha dëshirë të jem prezent pikërisht në këtë studio për të treguar se nuk mbaj më ri ndaj askujt, pa më parasysh si ka ndodhur fushata në vitin 2025, kjo punë ka kaluar, ka mbaruar gjithçka dhe më ri ndaj asnjë institucioni, asnjë studio, asnjë aktivisti, asnjë partie. Megjithatë, ekziston dhe kjo. Tani, pse do ta bëj pyetje ndryshe? Po në këtë studio, për shembull Zjadin Sela tha, unë ja kam ofruar mbështetjen mendiqyrës. Atëre, pse zgjodhet mbështetjen e VMRO-s dhe të Vlenit dhe nuk e zgjodhet mbështetjen e Zjadin Selës? Kjo në vetvete ju vjen në pozitë që keni zgjedhur VMRO-n, në qoftë se jo VMRO-ja ju. Tani Zjadin Sela më ka ofruar mua kandidaturën. Nuk është e vërtet, domethënë që më ka ofruar, ne kemi biseduar për kandidaturët e mundshme në komunën e Strugës. Këtë kemi debatuar. Normalisht kemi ka thënë që do të kandidohet vetë, ndërkohë i kam thënë unë që kam projekte për Strugën, për një Strugë ndryshe, me projektet e mia, ta vënë zbatim përvojën time në fushën që kam qenë si afarist, për të bërë ndryshimin në Strugë. Këtu ka qenë, domethënë, një bisedë shoqërore, shumë miqësore, dhe në atë moment ai ka thënë unë jam i gatshëm të futesh në garë nga për mbështetja e partisë sime, por jo vetëm partisë së tij, por në koalicion me BDI-n, të cilën gjë nuk korespondonte, sepse do të ishte që unë të vazhdoj politikën e BDI-s, e cila ishte zhvilluar 20 vjet, fut këtu edhe politikën e vetë Zjadinit, e cila ishte 4 vjet, do të thotë që do të bëheshte një vazhdimsi e politikës së kaluar. Dhe kështu që ishe kandidat i pavarur, por i mbështetur nga Zjadin Sela dhe AKI-ja dhe BDI-ja. Siç je kandidat i pavarur, i mbështetur nga Vleni dhe VMRO-ja. Po nuk është e njëjtë. Nuk është e njëjtë, sepse kjo politike, dy partive të cilat u bën bashkë për të më fituar mua, sigurisht që nuk do të korespondonte me politikën time. Dhe këtu do të kishim përsëri përplasje edhe në të ardhmen. Normalisht që unë kisha pikpamjet e mia, kisha qëllimet e mia, dhe unë në këtë drejtim folëm edhe unë ja kam kërkuar Zjadinit që të më mbështesë, për arsye se kam projekte për Strugën, sepse Struga duhet të ndryshoj. Dhe në këtë rast, sigurisht që ai nuk pranoi, edhe tha që do dale vetë kandidat, që për fat keq nuk doli dhe sigurisht do të ishte akoma më interesant gara. Do dilje përballë Zjadin Selës? Po, sigurisht fitoria do të ishte më bindëse, sepse menaxhimi ose pushteti i Zjadin Selës për 4 vite u konsumua dhe nuk bëri gjë, domethënë nuk tregoi, nuk ishte ide dhe dihet që qytetarët e dinin si kishte menaxhuar, dhe sigurisht që unë do të kisha përparësi në këtë drejtim. Dakord. Dua edhe një pyetje këtu me VMRO-n për ta përmbyllur këtë çështje. U tha atëre se je kandidat i VMRO-s për shkak të një kalkulimi më të gjerë, jo vetëm për Strugën, pra jo vetëm me Strugën, lidhur me Strugën, por për një matematike më të gjerë që u bë mes Vlenit dhe strukturave politike të ndryshme, ku përfshiheshte matematika rreth Kërçovës, të Shërbenicës, mënyrat e votimit. Pra Struga nuk ishte në vetvete një kalkulim vetëm për ty,
por një ekuacion pak më i gjerë. Dhe si i tillë, disa prej këtyre ekuacioneve që i shpalleshin si rrezik u vërtetuan. Në këtë kontekst, kur e thoshin këtë gjë që mund të ishe kandidati VMRO-s, tani nga kjo distancë, kanë pas të drejtë që e kanë thënë, ti e the për pjesën tjetër, por tani kur e shohim çështjen e politikës përtej Strugës, pra në një aspekt më të gjerë, kanë pas të drejtë kur e kanë thënë këtë gjë? Këtë që thoni ju, faktikisht i bie që vleni të jetë marrëvesh me VMRO-n për t'ia dhënë Strugën, për t'ia dhënë Kërçovën për shkak Strugës, që nuk ka logjik për arsye se unë kam qenë i pavarur, e kam thënë edhe më herët, por gjithë ky debat që është bërë si kandidati VMRO-s ka qenë një teori konspirative e nxjerrë nga oponentët e mi, të cilët nuk kanë pas element tjetër ta hedhin në etër. Dhe këto e kanë bërë që populata të mendoje diçka që s'është reale. Dhe sigurisht që ta bën një gjë të tillë, pa marrë parasysh që unë kam kërkuar votën, e them publikisht të VMRO-s, e kam kërkuar votën edhe të SDS-it. Po jo, se doli edhe kryeministri tha që unë të kam mbështet, sigurisht të kam mbështet në fushat, prandaj ti duhet të më dëgjosh. Domethënë këto deklarata u bën edhe nga figurat e larta të VMRO-s. Asnjë s'ka thënë që të më dëgjosh. Jo. Tani nuk është puna të kapemi për fjalën, ne e dim çfarë mesazhi dha kryeministri. Po sigurisht që jo, është pak fjalë ekstreme, thuhesh më ka thënë mua dikush. Jo, ai tha hapur që në qoftë se nuk merremi vesh, atëherë edhe neve, edhe i kërcënimi ishte disi politik, kërcënim politik, që ne sigurisht do të shohim, do të rishqyrtojmë se si do të votojmë në këshillet e tjera. Pra praktikisht është normale. Po, por e tha mbi bazën e një kontrate të përparshme, nuk e kërcënim, tha ne jemi marrë veshën e do të mbështesim se ti do të na mbështesish. Tani ti kthehesh prapë se kur kemi një kontratë. Po mundoni të sqaroj. Jo, nuk ka kontratë, nuk ka pas dhe nuk ka akoma me asnjë parti politike kontrate. Domethënë, kam marrëveshje gentlemane me koalicionin VMRO-n dhe Vlenin, të cilët më përkrahin në Këshillin Komunal dhe njëkohësisht duke biseduar gjithmonë që të jetë sa më stabil Këshilli, kam biseduar edhe me këshilltarët e pavarur të cilët ishin si propozues nga dihet nga Merko, dhe kjo ka qenë vetëm marrëveshje në si të pavarur. Domethënë asnjë marrëveshje, unë definitivisht e kam thënë, e them dhe ta them, politikat e kaluara si të Zjadin Sele, si të Merkos në Strugë kanë mbaruar, edhe unë, edhe sikur mos kem përkrahje nga Këshilli, politikat e tyre nuk do të zhvilloj. Po mirë, me që e përmende zotin Merko, dhe u bë një fushat prej strukturës së tij proteje. Sa etike ishte kjo kur në politik, në fushat, eksponent të caktuar që të mbështesin ty, e kishin armikun e tij politik më të madh, nga ana tjetër u duk sikur bëri koalicion, u bë një koalicion i pamundur vetë për të mbështetur ty. Sa etik ka këtu? Veç u duk. Po sa ishte vërtet? Po ja, pra është e vërtet, se sa po the që 3 këshilltarët e tij, apo është marrë një lloj marrëveshje. Jo të ti. 3 këshilltarët. Të pavarur. Të pavarur. Publikisht, në këshillës, unë kam folë me ata, që nëse doni të më mbështetni, të jeni të pavarur. Dhe ato publikisht, në këshillë, e kanë thënë që ne mos na thirrni lista Merko, sepse jemi të pavarur. Nga ai moment, domethënë, kemi pas përkrahje. Dhe çdo mirë, po dije zoti kryetar, dije që struktura e zotit Merko luftonte për ty. Sa është kjo korekte dhe etike? Ta shpjegoj edhe këtë. Kur ishte e dim çfarë narracioni kishte kundër ti. Ku e din ti që luftonte për mua? Të gjithë aty e thonë, ai ka bërë fushat hapur, po mirë, tani jo, nuk ka bërë. Dakor, ju e idhni poshtë. Unë jam i detyruar ta bëj pyetje. Keni dëgjuar ndonjëherë thota që unë e përkrah Mendi Qyrën si kandidat për kryetar? Nuk e ka thënë? Me emër me mbiemër ka thënë që unë nuk e përkrah Akin. E po kush i merrte votat? Po, votat i kanë bërë pazaret e tyre. Dëgjoj tash. Tani ata kanë shfrytzuar në mënyrë politikisht që kanë biseduar me qytetarët. Ne jemi marrë vesh që ju të na jepni votën për listën, kurse ne do t'ja japim kandidatit
të pavarur. Kjo është bën teren, por asnjë unë u tregoj, për shembull, në Frengov, që e dini nga është një fshat, që unë raundin e parë ka marrë më shumë vota se në raundin e dytë, kur më s'kishte interes Merko. Dhe më thënë aty, raundin e dytë, unë humba me 30 vota më pak. Kjo ishte një dëshmi që ata nuk ishin të interesuar më kush fiton. Me rëndësi ishte të përfitojnë të lista e tyre, që të marrin sa më shumë këshilltarë, që të kenë pushtet në Këshillin e Arshëm. Okej, ishte skena politike, them që është mirë të diskutojmë këto gjëra. I ke bërë edhe më herët, edhe është folë shumë edhe për të sqaruar opinionin. Dakor, ju e thoni këtë gjë që e thoni. Veç mos stabiliteti i Këshillit do të thotë që unë s'kam pas asnjë marrëveshje. Tani këtu dua të jem direkt sot, se kjo ka qenë në histori, siguri interpretimet e dini dhe ju, e dini dhe unë, se çfarë flitej e çfarë nuk flitej, po ishte një mundësi e mirë për t'i adresuar direkt nga ju. Sot, cili është raporti juaj me VMRO-DPMNE-n? Raporti i imi faktikisht edhe i komunës, normalisht që është siç është me Vlenin, sepse ata janë koalicion dhe unë jam i përkrahur nga koalicioni qeveritar dhe në atë mënyrë, në atë formë shkojmë edhe në koalicionin lokal. Dhe më thonë, këtë që thash më herët, ne funksionojmë mirë, kemi edhe të lasha, dhe më thonë, kjo është ajo pavarësia ime, që në momentet kur nuk duhet që kjo pikë të kalojë, sigurisht që nuk duhet të kalojë. Po mirë, ja ta bëj pyetje ndryshe, zoti Qyra. Nëse ti nuk je dakord me një politik të caktuar, ose nuk ndërmerr një hap që ata duan të kërcënojnë, pse nuk do të vazhdojnë të ta japin mbështetjen? Nuk ka ndodhur kjo dhe s'ka pse të ndodh, për arsye se ne nuk kemi bëjmë me politika të mëdha. Duhet ta kuptojnë qytetarët, e dini edhe ju, se komuna ose menaxhimi i komunës nuk ka të bëjë me politika të mëdha. Dhe këtë kam thënë edhe më herët, vazhdoj ta them që me rëndësi të bëjmë projekte të cilat janë të mira për të gjithë, projekte të cilat propozohen në Këshillin Komunal edhe në përgjithësi në komunë, janë projekt për të gjithë. Janë edhe për VMRO-n, LSDM-n, Akin edhe Vlenin dhe për të gjithë qytetarët dhe unë nisem nga ky parim. Çdo projekt i mirë duhet të përkrahet dhe shpresoj që Dakor, do të thënë sot oni që nuk jeni në pozita të tilla që ata ju vënë një lloj presioni dhe ju thonë nuk do t'i kalojmë këtë ligj në këtë mas në qoftë se ju e kaloni. Po raporti juaj me Vlenin sot, e di pse e bëj këtë pyetje, se ka pas disa njoftime që këshilltarët e Vlenit jo gjithmonë kanë votuar hapur ndaj jush e kështu. Jeni vënë në pozicion edhe me ta të një lloj kërkese që në qoftë se nuk plotësohet kjo, unë nuk të mbështes më tepër. Cili është raporti me ta? Tani raporti i tyre me ta është në nivel. Marë parasysh që unë mbështetem edhe nga pushteti qendror nëpërmjet tyre për projektet cilat duhet t'i zbatojmë në komunën e Strugës dhe në këtë drejtim jam i kënaqur, sidomos me ekzekutivin, ministrat të cilat kanë përkrahje, kanë qasje deri tek secili projekt atje dhe unë kam kërkesat e duhura për të realizuar disa projekte për të cilat sigurisht i kemi në zbatime sipër. Dhe normalisht e thash edhe më herët, unë jam i pavarur edhe nganjëherë ka edhe mospajtime për arsye se unë kam një qasje këtë ndryshe nga politika deri djeshme, sepse unë jam koncentruar për politika të mëdha, për projekte të mëdha, për infrastrukturë dhe shumë pak flas për pjesën e kuadrove të punësuarve ose të marrëveshjes për të punësuar disa nga Vleni, disa nga VMRO-ja etj. Me rëndësi është për mua të bëjmë projekte të mëdha, kur bëjmë projekte të mëdha, atëherës janë të kënaqur të gjithë. Dakor. Ja, një projekt që ra në sy, edhe po e përmend, ishte puna e menaxhimit të qenëve të rrugës. Jo
si një problem i vogël, por si një reflektim i asaj se sa e vështirë është të menaxhohet një situatë e tillë në këshill kur ke antagonizma të tilla partijak. Dhe ajo çfarë u dëgjua ose që u tha edhe nga opozita, po edhe nga spekulime të ndryshme është se që bëhet fjalë për një tokë të një personi privat i cili do të përfitojë me qindra mijëra euro. U tha se absolutisht nuk do të zbatohet ajo që thuhet në letër, pra kishte një dyshim të madh. Njëkohësisht edhe zyrtarë të VMRO-s të cilët unë i konsultova më thanë që kryetari nuk na këshilloi neve, prandaj herën e parë nuk ja votuam, kështu që cila është e vërteta? Tani projekti si projekt i propozuar më herët privat-publik nuk është që ka filluar tani, është seanca e tretë me radhë, ku u është ofruar këshilltarëve ta shohin, ta shqyrtojnë, ka filluar me një proces pikërisht për privat o publik duhet një proces e fizibilitetit më herët, ku ishte një kompani e cila bëni fizibilitetin dhe para 2 muaj, domethënë 6 javë, 2 muaj ishte seanca e parë, ku për fat keq ishin dakord të gjithë përveç opozitës, por për arsye se elaborati ishte shumë voluminoz dhe nuk ishte përkthyer në gjuhën shqipe, u shty për 1 muaj më vonë. Dhe në atë pasaj mandej sigurisht e panë që kishte një projekt suksesi dhe normalisht që jo gjithë kanë dëshirë të ketë sukses kryetari aktuali i Komunës së Strugës dhe këtu e panë që duheshte patjetër të bëjnë të luajnë në mënyrë politike që unë nuk e lejova dhe këtu për sqarim Komuna e Strugës ka nga 80 deri 120 persona të kafshuar në vit. Që në procese gjyqësore një person starton me dëmshpërblim nga 2.000 euro e sipër pa mos fut këtu argjimet e gjyqit edhe avokaturës që i bie rreth 3.000 euro. Dhe marr parasysh këto kafshime, ne Komuna e Strugës duhet paguaj rreth 200.000 euro që ne e kemi bë, por e kemi realizuar 200.000 euro në vit. Po t'jenë 80 kafshime nga 2.500 euro dhe 3.000 euro i bie 200.000 euro logjikisht. Por në analizat tona ka dalë se mesatarisht Komuna e Strugës duhet paguaj rreth 80.000 euro. Marë parasysh se jo të gjithë pacientët kanë ledime të rënda, po, etj. Kemi marrë një mesatare dhe kemi marrë atë pjesën tjetër që ne bëjmë tenderimin për shkak trajtimit të qenëve në tasak dhe gjithë shuma vjetore është rreth 100.000 euro. Dhe këto 100.000 euro ja kalojmë partnerit privat o publik që ai të merret edhe me pacientët tani them dhe me trajtimin e qenëve. Pra i merret me gjitha qenëve. Ai përveç, domethënë nuk komuna nuk investon, nuk riinveston asnjë euro. Asnjë euro nuk riinveston përveç ato argjimet që i bën për çdo vit. Këtu e marr parasysh që ka pas procese të tjera që ish kryetari nuk i ka paguar, unë e marr parasysh që këto pacient duhet pagohen nëse ngren një procedurë të tillë dhe kemi marrë një mesatare dhe pjesa e tokës që është fole për fol është do të jetë e kandidatit të cilët ka mundësi të kandidojnë deri tani janë të interesuar 3 veta të cilët duhen të merren me këtë dhe këto nga 3 persona të cilët kanë fol janë persona të cilët duhen të ndihmojnë në zgjidhjen e këtij problemi dhe duhet ta dinë qytetarët se asnjë riinvestim, asnjë euro më tepër nuk investohet. Ju thoni se do t'i jepni vetëm paratë që janë pak a shumë të kalkuluara nga po janë të kalkuluara nga argjimet e mundshme që mund t'i keni. Por ajo që u tha dhe që lidhet me ju edhe me lidhet me qeverisjen ishte se toka ku do të vendosen kjo qendër apo për menaxhimin e qenëve ndacak do të ishte një personi privat. Si është e vërteta? Ose do të jetë tokë publike e qytetit apo e shtetit? Tani fola
Ata persona e marrin pra përsipër. Fola shumë qartë. Dakor, po unë për ta gjithë logjistika ata quaj këtu, pjesa teknike, infrastruktura, veterinere, se sigurisht duhet të nështrohet gjithë rregullave të cilet i kërkon kjo veprimtari, janë të personit privat, juridik sigurisht. Pra ai e vën në tokën e vet, si më thon. Në tokën e vet e vën ku a blen tokë tjetër, a blen tokë prej shtetit, ajo por komuna atë nuk merr. Komuna nuk investon asnjë metalik. Domethënë të gjithë oponentët ose kundërshtarët të cilët nuk kanë dashur ta votojnë hedhin në publik sikur toka blehet me një shumë marramendse etj. Po pikërisht prandaj. Pra ju nuk merreni me atë pjesë. Komuna nuk ka aq kapacitet të investojë, të blejë tokë dhe etj. Që një investim i tillë është sipas procesit të fizibilitetit rreth €500.000. Dhe këtë shumë komuna nuk ka mundësi ta bëjë. Po mirë, domethënë ati i lehet subjektit i cili konkuron, i lehet që ta zgjidhe si kështu. Ajo që thuhet, domethënë gjithë ky proces bëhet për t'ia dedikuar dikujt këtë lloj sipërmarrje. Po kjo është e vërtet, ka të vërtetë këtë apo do ketë më shumë subjekte që do aplikojnë, që do konkurrojnë? Jo, ka 3 deri tash të interesuar 3, por ka mundësi edhe më shumë. Domethënë gjithë kjo procesi i fizibilitetit është një metodë që tregon se çfarë duhet të bëhet në të ardhmen dhe jep statistikat e përgjithshme të këtij problemi në qytetin e Strugës. Dhe mënyrën dhe metodat tjera të cilat duhet t'i ketë personi privat, juridik, privat o publik, që do të jetë që duhet t'i ketë këta nga do të shkojë dhe çfarë kushte duhet të plotësojë, që duhet të nështrohet patjetër këtyre. Dhe ripërsëris, domethënë asnjë euro nuk i jep komuna. Dhe ka disa persona dhe shpresoj të ketë më shumë, duke ditur, por janë të gjithë këto persona, janë persona që duan të bëjnë diçka më shumë për Strugën. Dakor. Për ta izoruar këtë, pra thjesht do duhet megjithatë të shihet tenderimi në fund të fundit, ku do shpallet kjo dhe të shihet se cilat janë ka rregulla, ka tenderim, ka mandej marrëveshje, se si do të bëhet marrëveshja etj. Që të gjithë këto që thash tani do të hidhen letër që komuna nuk ka mundësi të ngarkohet me argjime të këtilla ose me... Kur jemi te tenderimet dhe te kjo situata, Struga është atraktive për shkak se është një qytet turistik dhe njëkohësisht e ka atë vështirësinë e menaxhimit të plazheve dhe gjithë asaj se çfarë thuhet. Si e shikoni këtë zgjidhje të këtij problemi kur flitet shpesh që një pjesë e objekteve janë ligjore, nuk janë ligjore, që shteti, domethënë jo vetëm komuna ka akses edhe të drejta ligjore për menaxhimin e tyre. Çfarë situatë ose si e shihni këtë situatë, zgjidhjen e këtyre çështjeve? Situata kaotike sigurisht. Kjo është një problem i cili është përcjell me vitet të tëra, nga viti 2013 nëse s'gaboj, kur kanë qenë koncesionet që i ka dhënë qeveria me një afat kohor skadimi prej 3 vitesh. Pas skadimit është dashur të gjithë objektet të cilët janë ndërtuar në plazhe të kthehen në gjendjen më parshme. Kjo nuk ka ndodhur dhe kanë vazhduar në mënyrë të tillë dhe plus i kanë bërë dhe mbi ndërtime ose ndërtime tjera të cilët e kanë ngarkuar më shumë këtë plazhet dhe na ka shkaktuar sigurisht keni dëgjuar edhe probleme me UNESCO-n që ishim në listë për të na larguar nga UNESCO-ja, por edhe problematika tjera për arsye se edhe komuna nuk ka mundësi të menaxhojë me veprimtarinë brenda, e cila ka nevojë të jetë ma aktive në pjesën e shpëtimtarëve, në pjesën e rregullimit brenda, në pjesën e pastrimit etj. Shumë gjëra tjera. Dhe edhe për këtë unë kisha një ide, dhash një propozim, por për fat keq edhe ky propozim nuk kaloi dhe mbeti që tani është shumë vështirë të menaxhohen plazhet.
është biseduar me pushtetin qendror që duhet cilët se në Strugë dhe në Ohër nuk ka ligj për plazhet dhe duhet cilët patjetër një ligj që të precizojnë gjërat se cilët objekte duhet të jenë aty, cilët i mbushin kriteret dhe çfarë duhet bëhet tutje. Është një propozim që është bërë nga 2 kryetarët e komunës Strugës dhe Ohrit. Ministria e Transportit e ka marrë si interesante dhe optimale për të zgjidhur ky problem. Shpresoj që këtë problem jo vetëm unë si kryetar normalisht që nuk e zgjidh dot dhe këtë e kam thënë edhe në fushat, por me pushtetin qendror besoj nëse sillet një ligj duhet patjetër një herë për gjithmonë të zgjidhim këtë problem. Kur flasim për këtë problematik, pa diskutim që është i përfshirë edhe shteti, do me thënë me normat ligjore, por a mendon që ky momenti i paqartësisë do ndikojë në sezonin turistik, sepse kjo është e rëndësishme për qytetarët. Apo qytetarët, turistët që do vinë nuk i kuptojnë këtë problematikë. Nuk do ndikoj shumë sepse kështu ka vazhduar me vitet tëra. Nuk mund të ndikojë negativisht, do të ishte pozitivisht do të ndikote nëse ne zgjidhshim këtë si problem, por për fat keq nuk është zgjidhur. Ne do të tentojmë atë punën që mund të bëjmë për të parë, a them edhe për para jush them që Struga do të ketë plazhe publike këtë verë, ata persona që nuk duhen të pagojnë shezllone apo ato shtretër që paguajnë nuk ka nevojë, po prej sot kemi filluar edhe kemi përcaktuar plazhet publike dhe besoj që vitin tjetër të rregullojmë dhe të kemi afat kohor më të gjatë që ta rregullojmë, dhe të bëjmë presion sigurisht edhe bashkëpunim me pushtetin qendror që sillet ky ligj për t'i rregulluar sepse vetëm parashikohet kemi llogaritur që plazhet që për fat mirë Struga i ka në mes të qytetit, japin të hyra më së pakti nga gjysmë milion deri në 1 milion euro. Dhe për fat keq, këtë vit përveç hoteleve të cilat mund të bëjmë kontrata të drejtë për së drejta, pjesa tjetër e plazheve vështirë se mund të vjelen këto mjete të cilat duhet futen në buxhetin e komunës. Tani, një nga akuzat që të bëhet është se duke qenë biznesmen, hotelier, këto interesa ishe edhe për aspektin tënd privat. Hoteli juaj do ketë kontrat me komunën për plazhet në qoftë se ka? Para 2 vjet kam bërë kërkesë, nuk e kam marrë kontratën akoma edhe tani kryetari s'ma jep. Po gjithsesi, i takon, unë kam investuar rreth 13 milion euro aty dhe si gjithë hoteleve dhe me ligj i takon secilit të ketë para hotelit plazhin normalisht duke paguar si gjithë hotelit. A kanë të drejtë ata që të akuzojnë që thonë që disa interesa të qytetit i bën për interesat e tua të biznesit? Jo, kanë drejtë ato, po a kanë arsye? Se ato kanë fakte, sepse tani unë kur i bëj për të tjerët, normalisht edhe unë i shfrytëzoj. Nëse bëj një rrugë të mirë, sigurisht që edhe unë do ta shfrytëzoj. Nëse bëj ndriçimin që është që s'ka qenë më herët që Struga për të parë ka ndriçim publik, sigurisht që e shfrytëzoj edhe unë edhe hoteli im edhe megjithse unë nuk merrem me për të parë në ta dinë qytetarët që një vjet nuk ka marrë asnjë leje ndërtimi që s'ka ndodhur tash 25 vite që mos ndërtojnë Strugë. Pikërisht, ja edhe një pyetje për, domethënë në këtë logjik ishte se si jo vetëm si hotelier, por edhe si ndërtues i madh, një nga pritshmëritë të kundërshtarëve ishte që ti tani do të japësh leje ndërtimi, po do të japësh leje ndërtimi vetes ose kompanive të afërta tua. Kjo që nuk do ndodh. S'do të thotë që unë s'do të ndërtoj asnjëherë në Strugë. Por po them që unë kam ndërprerë ndërtimin spakti për 1 vjet, 2 ose ndoshta edhe më shumë vite, për këto 3 vite që edhe sa kanë mbet.
Po, s'të thotë unë që nuk do të merrem me ndërtim në Strugë, sepse unë merrem me ndërtim në Okër. Tani unë nuk merrem se merren fëmijët, por po them po nisem nga ajo Dakor, po ato kompanitë që janë të afërta me ty, ndoshta direkt nuk do menaxhohen nga ty, po qoftë nëse menaxhohen nga familjarët e tu, nëse janë përfitues të hapave që i sjell komuna dhe shkojnë në favor të tu, kjo do të jetë një konflikt interesi. Për këtë e sugjerojnë ata që i ngrejnë këto akuzat. Konflikt interesi nëse ndërton kompania? Po, nëse ndërton një kompani e afërt me ty dhe ti merr një nismë nga komuna për ta lehtësuar ose për t'i dhënë leje. Kjo ishte ideja Konflikti interesi do të jetë nëse unë jap përparësi kompanisë sime në raport me kompani tjera. Kam qenë kryetari i Odës Ekonomike Maqedonisë Perëndimore dhe kam qenë gjithmonë shumë strikt në drejtim që konkurenca lojale të bisundoj. Edhe vazhdoj ta bëj atë. Dhe tani nga ardha ime aty, nëse mund të bëni një ulumtim, të gjithë kompanitë të cilët konkurrojnë ose aplikojnë për leje ndërtimi në mënyrë rekorde kanë marrë leje. Ka pas leje të cilat kanë ndetur në sirtar me vite të tëra. Ardha ime u ka dhënë leje dhe tani sidomos për pjesën industriale të cilat për fat keq kanë qenë në mëshirë të fatit. Dhe ta shihni që tani po fillojnë disa ndërtime në pjesën ekonomike industriale ku kanë prit edhe 10 vite edhe 15 vite për të marrë një leje ndërtimi, e cila leje për dhe t'i sjell të mira materiale komunës së Strugës përveç investuesit, por edhe buxhetit të Strugës, por buxhetit të shtetit e tjerë e tjerë. Domethënë, kjo është mbyll një herë për gjithmonë, ne kemi vua afat për dhënien e certifikateve, për një certifikat më herët ka qenë është dashur të presësh një muaj ose një muaj gjysmë ose 2 javë. Tani është më zvonti 3 ditë ose 4 ditë ka qenë maksimalisht. Domethënë kjo është lehtësimi dhe kjo është forma për ta eliminuar korrupsionin i cili ka qenë me ardhen time ka qenë në nivel shumë të lartë. Po tani ju thoni që është eliminuar. Ose pothuajse eliminuar. Unë bëj çmos të eliminohet korrupsioni, po gjithsesi unë nuk mund ta eliminoj vetë nëse qytetarët, nëse institucionet, nëse dikasteret të ndryshme nuk më lajmërojnë për korrupsionin. Shpresoj dhe besoj që ndoshta nuk është zero korrupsioni, por është afër zeros për arsye se për të marrë një leje ka pas raste plot që janë fut ato që kanë marrë leje, ku mund ndihmojnë, çfarë duhet të ndihmojnë. Kjo është mbyll një herë për gjithmonë. Tek unë nuk futen ato që marrë leje. Në zyrën time jo. E kanë dikasterin e urbanizmit ku e marrin lejen edhe unë komunikoj vetëm me zyrën e urbanizmit. Në minutat e fundit dua të pyes në qoftë se shkon në Strugë, për ata që janë nga Struga, shohin shumë zhvillime, rrugë të reja, asfaltime, diçka të tillë kishte edhe këto ditë. Por një pjesë sigurisht ju i reklamoni dhe i shohin, por një pjesë thonë që janë projekte në fakt të qeverisjeve të kaluara. Për çfarë do thoni se keni bërë këtë për aq kohë se jeni kryetar? Unë kam projekte të ndërtoj kompania ime, tani unë jam të rejk fare. 2 fëmijët e mi e menaxhojnë kompaninë time, kthehem pak, që ka projekte i kam bërë unë, por do t'i realizojnë ata. 2030-32, në Okër kam deri në 2035 në ndërtime. Edhe tani, po t'i ndërtojnë ata, nuk do thotë që unë i ndërtoj. Projekte ka pas, unë se më hoj, por duhet t'i zbatosh. Tani, projekte të cilin e realizojmë nga plazhi te Universiteti Fon, për të dalë te rruga kryesore. Është si plan urbanistik dë viteve 70-ta, është marrë nga viti 2005-2006 si projekt për të realizuar, për shkak ekspropriimit të tokës, që qytetarët nuk kanë pranuar, nuk është realizuar. Dhe ardhja ime, më intenzive, duke biseduar me qytetarët,
e dini, dhe ta shohin qytetar, këtë që flas me ju, në mënyrë vullnetare, duke ditur që unë në mënyrë vullnetare punoj në komunën e Strugës. Dhe ato në mënyrë vullnetare janë afruar dhe ne kemi arrit që në afat për 1 muaj e gjysmë të zgjidhem problemet pronësore juridike, që është problemi më i madh i rrugëve. Rruga nëse niset mund të kesh edhe mjete, mund të kesh edhe gjithçka, por nëse nuk e zgjedh problemin pronësor juridik ti se realizon. Ne kemi arrit për fazën e parë për 1 muaj e gjysmë ta zgjidhim pronësor juridik, kemi arrit dje kemi filluar me asfaltimin, që presim edhe pse projekti është gati për 1 vjet, ne do ta realizojmë për 4 muaj e gjysmë. Projekti përfshin një rrugë, një bulevard me 4 korsi, ku ka edhe ndriçim publik, ku ka edhe gjelbrim, dhe do të jetë bulevardi më i mirë, i cili kryqëzohet me bulevardin tjetër që punohet në mënyrë intensive, që do të thoni ju sigurisht po ishte i pushtetit të kaluar, por ishte i pushtetit kaluar, por ajo bëhet me mbështetjen e ministrisë, dhe ato që thash edhe më herët, sigurisht edhe shumë punë për t'i bërë. Ja se vëmëroja këtu thot, po mos jemi ne, ti nuk i bën dot ato. Jo, është edhe vleni, është edhe vëmëroja, unë nuk e mohoj. Po mos më jep mjete qeveria, dakord, jam me juve, por në këto projekte ka edhe investime dhe komuna. Tani ne rrugën, bulevardin që fola tani, kemi ndar edhe 25 milion denar për ta bërë sa më efikase dhe sa më të mirë me gjithë parametrat e duhura ky bulevard tjetë. Domethënë, të gjithë gati projektet të cilët kemi, participon edhe komuna. Normalisht participon me aq mundësi sa ka. Po edhe qeveria. Po ju thoni që është edhe pjesë e juaja. Ne jemi tani duke zbatuar mbi 6 projekte dhe kemi 2 projekte rreth buz liçenit të Ohrit, një projekt i cili fillon nga Askampi, që është një projekt shumë me perspektivë, për arsye se aty janë parapare edhe shtegjet e bicikletave, edhe këmbësorët, i cili parashihet, kemi folë edhe me Pogradecin, edhe me kryetarin e Ohrit, që tjetë vazhdimësit, kaloje në Ohr dhe në Pogradec si shteg bicikletash, dhe kjo është një projekt në perspektive sipër. Pa lënë anash edhe projektin i cili bëhet rreth liçenit, i cili për fat keq është realizuar para disa viteve dhe tani duhet përsëri ta realizojmë ujërat atmosferik të cilët janë të domosdoshme. Kur do vinë turistët në Strugë, që sigurisht ju e dëshironi, do të shohin shumë ndërtime dhe duhet të kenë një lloj mirëkuptimi, sepse gjithmonë në sezon ne themi që nuk duhet të kenë ndërtime, megjithatë kjo do ndodhë. Një pjesë e tyre që janë drejt për së drejtit ku frekuentojnë edhe qytetarët edhe veturat, sigurisht që do të ndërpriten përkohësisht që të startojnë shtator. Kjo ka të bëjë me ndrimin e gypave të azbestit dhe pjesa tjetër të cilën është rreth buz liçenit të Strugës, ku duhet ta ndërpresim për momentin derisa të kalojë sezoni turistik, që të jenë të mos shkaktojmë. Kam edhe 2 pyetje këtu për sezonin turistik. Kishte një reagim pse janë rritur çmimet e parkingut? Shumë mirë. Tani duam të tërheqim turist, por nga ana tjetër çmimet e larta. Kanë të drejtë ata që shprehin shqetësim për këtë vendim? Qytetarët kanë gjithmonë të drejtë. Tani ju keni udhëtuar në Perëndim, qendrat gjithmonë janë më të shtrenjta se periferia. Çfarë kemi bërë? Kemi bërë për shkak të frekuentimit të madh gjatë verës, që bëhet kolon për të parkuar në atë parkim qendror, ne kemi rrit çmimin për të shkarkuar ky parkim. Në pjesën tjetër, se është fol, janë rrit çmimet, kemi zona të cilat nuk janë rrit, janë 40 denar. Kemi zona të janë 60 denar dhe 80 denar. Kjo është bë vetëm për shkak që mos bëhet ngarkesë e madhe e veturave. Nuk është secili që dëshiron tecet bëhet 200 hapa Struga, sa është me një perimetër shumë të vogël,
mund parkohet një pjesën tjetër. Pjesa nga stadiumi, domethënë, deri te Evroteli është çmimi 40 denar. Kemi edhe zona me 0 denar. Domethënë, ne do të shohim e të gjejmë edhe forma tjera brenda këtyre ditëve që çmimet janë arritur vetëm për ata që për zonën qendrore. Po, zonën qendrore për arsye se atje është prit kolon, megjithëse ne kemi bërë një zgjidhje, aty ka pas është bë bllokimi i parkingut qendror, vetëm për arsye se nuk është ndarë në dy korsi, një korsi për të futur në parking, të cilën ne kemi zgjedhur me shumë pak investim, dhe një korsi tjetër të cilët mund të qarkullojnë persona të cilët nuk kanë nevojë të parkohen por qarkullojnë për dikun tjetër, por megjithatë dihet që gjatë verës do të bëhet do të jetë një fluks i madh. Një çështje gjithmonë kur diskutohet struga, zoti kryetar, është krahasohet me Ohrin. Dhe Ohri ka shumë shpesh ka shumë shpesh ofertë më të madhe kulturore, artistike, të req më shumë njerëz. Pse struga nuk e bën këtë? E bëj këtë pyetje për ty, jo vetëm thjesht si kryetar, po ke qenë shpesh mbështetës i nismave të tilla. I mungon qytetit një aktivitet i tillë, i mungon një ofertë që edhe ta zgjas sezonin turistik, të ketë më shumë aktivitete. Tani, është fakt ajo që bisedohet. Ka edhe disa faktorë që e bëjnë këtë. Këtu duhet ndërlidhen me parkingjet. Në qendër të Ohrit, parkimi është 150 denar, që ta marrin ta dinë qytetarët. Ne nëse duam që struga të ka shumë kritika për këtë ama. Ka shumë kritika që thonë që duke i rritur çmimet e tilla, njerëzit nuk do shkojnë në Ohër, nuk do shkojnë në turizëm. Kështu që jo domosdoshmërisht një krahasim i tillë është i mirë, në këtë kuptim e them. Nuk është. Tani për njerëzit që duan të parkojnë, ta shohin veturën edhe duke pirë kafe në qendër të qytetit, sigurisht që do të pagojnë 150 denar. Kjo është shumë normale. Kjo është edhe në perëndim. Çdo qytet. Dakor. Po pjesën kulturore. Nëse do të futesh ti në qendër, sigurisht që do të pagosh më shumë. Dakor. Ne duhet të mësohemi. Domethënë, derisa Ohri ka 150 denar qendër, ne kemi 80 denar. Edhe ne kemi përkohësisht. Vetëm nuk ka të bëj me çmimin. Nuk përfiton komuna shumë mirë këtu. Po është ideja e thatë, atë për ta frenuar ata. Po për ofertën kulturore? Struga për e të parë, se them për e të parë, se gjithçka është për e të parë. Për e të parë ka verën strugane, domethënë Struga Fest, e cila fillon nesër me festivalin Këngë Jeho dhe mbaron në fund të gushtit, ku ka pafund manifestime, ku kemi disa koncerte, ku kemi disa festivale, ku kemi disa organizime sportive, manifestime të ndryshme, poetike, e tjera. Po e konkuron Ohrin kjo ofertë apo është sa për Nuk e konkuron Ohrin, por ne fillojmë në miniaturë të asaj që e bën Ohri. Duke dashur, duke menduar që edhe në vitet në vijim të rritet ky kapacitet, të rriten këto ditë më shumë, që të ketë më shumë vizitor, dhe duke biseduar edhe duke bërë marrëveshje edhe me pjesën tjetër të shqiptarëve, siç është Prishtina dhe qytetet tjera. Se Rita ora shkon në Ohër dhe nuk vjen në Strug, kështu më thanë mua. Si ka mundësi që kryetari nuk punoi që Rita të vinte në Strug, për shembull. Do me thënë, dua të them që oferta është një yll botror me një festival folklorik. E njihni këtë punë. Ministria e Kulturës për verën e Ohrit ndan mbi 1 milion euro. Po mirë, ju jeni afërt me qeverinë, me strukturat. Nuk mund të ndikoni që të ketë po aq buxhete edhe për Strugën. Tani ju e dini sa muaj jam unë pushtet. Dakor. Unë kur erdha në fund të para vitit të ri, erdha dhe buxheti i parapar për turizmin, për kulturën, për manifestimet nga viti 2025 ishin mbyll, sepse e dini ju që parashihet që një vjet para. Por mund t'ju mbajmë për fjalë se do punoni për vitin tjetër atëherë. Hajde, në qoftë se nuk mundesh. Unë veç kam punuar, domethënë kemi një buxhet të 3 fishuar të kulturës në buxhetin e Strugës, do ta 2 fishojmë edhe vitin tjetër, e kemi 2 fishuar buxhetin edhe në sport, edhe në kulturë. Shpresoj përveç komuna që të arrisë buxhetin,
Sigurisht. Kështu një kritik ishte këtu me qemit e turizmi që pse Drini ishte i papastruar në gjysmë të sezonit. A nuk mund të pastrohesh edhe në maj, në qershor, kur ka më pak njerëz? Nazim, unë se jeni prej Struga edhe i dini problematikat, po e bëni pyetën për arsye se duhet bërë për shkak të opinionit, sigurisht. Domethënë lugu, shtrati i Drinit të Zi është në menaxhimin e Elemit. Dhe sigurisht ato edhe e bëjnë pastrimin, ato kishin hap tender edhe u bën vonesën. Ne nuk na kushton shumë ta pastrojmë, është një investim shumë i vogël për pastrimin atë. Mirë po, megjithatë ne duhet të respektojmë kompetencat. Nuk e pastruan për inat, për të bërë presion, apo nuk e pastruan pse? Jo, nuk i pastruan, ata nëse kanë bë, inat kanë bë për vetveten, sepse ato ditë ka qenë një ndër organizimet natët e poezisë, cilët sigurisht që nuk ishte e këndshme të shifet ashtu, apo. Domethënë kanë bë, por ishte një nga interpretimet është që inatet politike pikërisht kështu tregohen, kur kompanitë të ndryshme, ndikimet të ndryshme, strukturat të ndryshme ta frenojnë turizmin, ta frenojnë bukurinë, kur është kjo, dhe prandaj po them, a nuk mundesh kjo të zgjidhet më herët? E logjikshme është apo jo? Gjithsesi mundesh të zgjidhet më herët. Normalisht jo gjithë gjërat i kam mësuar aq shpejt, sepse kam has problemet, nuk mund ta imagjinoni çfarë problemesh ka pas në komunën e Strugës. Në komunën e Strugës nuk kanë ditë punëtorët kur e kanë orarin. Tani e din që orari fillon në ora 8 dhe mbaron në ora 4, sepse edhe unë vetë si kryetar shkoj 2 minuta ose 5 minuta në 8 dhe ik pas orës 4. Dhe kjo është një ndër problemet kryesore të cilit e kam pas kur jam fut atje, pa lënë anash mandej pjesët që kam një orë të flas me ju për borxhet, për mundësitë e realizimit të tyre, për kornizën që kemi që nuk mund të investojmë etj. Janë shumë probleme të cilat duhet një emision të veçantë vim që të flasim vetëm për ekonominë, sepse aty më shumë më flen edhe shpirti dhe kisha folur me kënaqësi unë do të thirr përsëri se do kemi arsye të tjera pa diskutim, por duke ardhur nga biznesi, duke qenë i pavarur, me gjithë këto problemet dhe intrigat që politika i ka, që ju i dini, nuk i dini, shpesh të ndërlidhura edhe me politikën e përgjithshme në Maqedoni. Do ishit kandiduar edhe një herë për kryetar? Unë kam kërkuar vetëm 4 vite. Duke tani dikush thot ka pas qef të vish, ke dash të bësh kryetar, ke privilegjet. Unë besoj që kam ripërsërit. Nuk kam asnjë privilegj aty. Kam një angazhim maksimal, kam hik nga njëri aty e kam ardhur në një vend ku ka shumë probleme. Dhe normalisht që pjesa politike duhet të rregullohet, do të punojnë atë drejtim që të kemi një raport më të mirë edhe me Vlenin, edhe me VMRO-n, por edhe me këshilltarë të tjerë, sepse çdo herë kur kemi seancë, kërkoj ndihmën e të gjithë spakti për projektet publike, të cilat janë në interes të përbashkët. Dhe në këtë rast, përfitojnë të gjithë, sepse nëse rregullohet një rrugë, rregullohet edhe për VMRO-n, edhe për LSDM-n, edhe për AKI-n, edhe për BDI-n, për gjithë qytetarët. Dhe këtu është qëllimi, akoma shpresoj dhe mendoj që këshilltarët të jenë më mendi hapur në këtë drejtim, jo gjithë punë t'i bëj vetë.
Po, dakor, po, ideja ishte nga kjo distancë, nuk është shumë. Do ishe kandiduar edhe për një mandat të dytë? Se për shembull thonë që ke marrë më shumë vota Maqedona se shqiptare. Kjo në vetvete të shfiksuar ajo tema konspirative dhe vazhdon. Si mund të kesh më shumë vota shqiptare, 12.600 vota më shumë shqiptare, kurse unë kam marrë 9.000 edhe më shumë se 9.500 vota. Ku ka Maqedon më shumë vota shqiptare? Si mundet? Kur dini ju që edhe kundër kandidati im mor mbi 2.500 vota Maqedone. Ku dolën këto vota? Bëni një llogari, merrni një laps, shkruani pak, nëse s'mundeni të shkruani, atëherë merrni kalkulatorin, e llogaritni dhe të dalin votat. Gjithsej vota efektive Maqedone ka pas 10.500. Dhe tani jo të gjithë 10.500 dalin për kandidat shqiptar. Ju e dini tani, mos flasim. Nuk e mohoj që ka marrë vota Maqedone dhe më vjen mirë që marrë dhe të ta kërkoj përsëri votën Maqedone edhe me plot respekt dhe ta kërkoj dhe pra do ta kërkoni, pra do kandidoni edhe për një herë tjetër. Jo, po ku ta dish, jo për kandidaturën, po ka mundësi për gjëra tjera. Do të nuk e përjashtoni mundësi tani në politikë, po ndoshta jo me nëse më jepet të ndihmoj ndonjë parti politike, pse mos i kërkoj votën Maqedone për kandidatin shqiptar. Nuk më dhe përgjigjen, e drejtë, ado kesh një mandat të dytë. Nuk do të thotë ti je unë kandidat për të kërkuar votat. Këtë duhet ta them. Po, ja për ta përmbyll. Nuk më dhe përgjigjen për mandatin e dytë. Jo, nuk e kam menduar. Besoj nuk do të jem kandidat. Besoj. Zoti Mendyqyra, kryetari i Komunës së Strugës, faleminderit që ishe pjesë e podcastit dhe sigurisht me kënaqësi do të kemi përsëri për çështje dhe momente të tjera. Faleminderit. Dashur ndjekës, këtu do të përmbyllim këtë podcast me një intervistë jo shumë të shpeshtë, sepse kryetari i Strugës nuk jep shumë shpesh intervista, kështu që kisha kënaqësinë që ishte këtu dhe sigurisht ne do të ritakohemi sërish në programet e tjera. Na ndiqni.